Ismail Faruqi, një person shumë I njohur në botën islame, ka thënë: Raditu billahi rabba. Me të vërtet, familja është forma më e bukur për përhapjen e islamit në perëndim. Me aq sa di unë, asnjë institucion dhe asnjë mekanizëm në botë nuk mund ta përçojë islamin më këndshëm se sa shembulli I gjallë I një familje muslimane në gjirin e shoqërisë perëndimore. Me të vërtet, familja është forma më e bukur për përhapjen e islamit në perëndim. Familja muslimane, nëse vërtet është e tillë, është ideali më I lartë të cilin synojnë të arrijnë qytetarët perëndimor. Me fjalë të tjera, realiteti I sotëm perëndimor është krejtësisht I përmbysur. Kur ata pohojnë se mund të jenë të fundit për sa I përket zhvillimit njerëzor, social dhe moral, nga ajo që shohim rreth nesh dhe mes nesh, familja islame me idealet, normat dhe standardet morale që ndron në majat më të larta dhe si rrjedhim, nuk mund të ketë mënyrë më të mirë për të bindur perëndimorin, jo muslimanin dhe jo muslimanen, për vlerat e islamit, për madhështinë e tij, se sa ftesa për një vizitë në një familje muslimane. Por me një kusht, që kjo familje të jetë familje e mirëfillt muslimane. Thënë ndryshe, ajo duhet të jetë një familje e vërtet islame që jeton sipas standardeve që kërkohen prej një familje të tillë. Cannot see you, and yet my heart believes your miracles surround me, so clear and easy to see. Allah, you are the greatest, and I submit to you. You know my deepest thoughts, you know everything I do, and